Të dashur miq, sot në rubrikën tonë jashtë profesionit, jam në ambientet e televizionit publik shqiptar. E kam bërë këtë sepse personazhi që dua të intervistoj sot është një figurë shumë e dashur e ekranit. Duhet të them, është aq e dashur sepse në radhë parë është profesionist sigurisht, por e shikojmë dhe përditë çdo mëngjes, ai na thot mirëmëngjes, është ai që i hap dhe starton gjithë pastaj programet, le të themi maratonën e emisioneve në televizionin publik shqiptar. E pra bëhet fjalë për gazetarin Enkel Demi. Unë dua që ta intervistoj atë pikërisht në shtëpinë ku ne jemi mësuar ta shikojmë përditë. Është pikërisht studio numër 1, po futem tani sepse di që ai po merret me ato detajet e fundit të emisionit për ditën e nesërme. Kështu që me atë rast edhe ju shikoni se ku ndodhet në fund fundit studio emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Hajdeni me mua dhe më ndiqni. Jemi mbrapa skenës që shikoni. Këtu prej vitesh është zhvilluar emisioni i mëngjesit dhe shpresoj që të kelin ta gjej këtu. E kemi. Përshëndetje. S'mbaron puna asnjëherë, ë? Po ti pse ka herët? Po ja, çfarë do bëjmë të takoj ty? Ndërkohë je futur punën si për herë. Jo, më nuk është ndonjë punë e madhe, por duhet të lexuar ndonjë gjë. Mirë se na ke ardhur. Mirë se të gjetëm, edhe pse këtu me logon e emisionit të mbasdites, por që gjithsesi nuk të vjen keq. Asi çfarë re do. Këtë ma ke bërë kështu. Mirë, në fakt, Kili, un kam dëshirë të të njoh. Unë të njoh relativisht, nuk them shumë mirë, po të njoh. Që bën emisionin e mëngjesit me dëshirën më të madhe, madje ishte për Enkel Demin, a mund të thotë ishin 5 mëngjesit emisioni? Është nga të vetmi se ka problem zgjimin, është më i lumturi. Mund të ta kesh kërkuar vet, kam përshtypjen se kaq shumë sa do të thonë. Jo, sa herë kam kërkuar me gjithmonë vet, domethënë kam dashur me gjithmonë që dilja në mëngjes, madje kisha disa sezone që vet afrohesha në televizionit. Pavarësisht se nuk më futet në këtë lloj projekti, thoshin më mirë në darkë. Më thua më mirë në mëngjes. Edhe kështu, domethënë që tashmë më keni çdo ditë në orën 6:30 nga hëna 9:00 dhe të shohim se sa do vazhdoi. Uroj që të vazhdojë sezoni i ardhshëm me kështu më radhë. 6:30, që do të thotë ti fle në darkë kur? 10:30, po. 10:30. Përveç rasteve kur ka ndeshje. Kur ka ndeshje, flej kur mbasi mbarojnë ndeshjet e programit sportive. Po të del gjumi vetëm mëngjes apo në një ndeshje? Në përgjithësi nuk e përdor zilen për ndonjë rast i veçantë që mund të kem ndërur gjithë natën pa gjumë dhe po zakonisht më del gjithmonë 10 minuta çare kore përpara se të bjerë zile. Po mirë, Enkel, faktikisht është të punosh në një emision të përditshëm ku ti zakonisht e ke emision në pjesën tënde informative, natyrisht që do të jesh gjithmonë i azhurmuar me gjithçka që ndodh. Sa intensive është kjo puna për përgatitjes, meqense jemi këtu në studion tuaj? Po tani krijohet ideja sikur ne punojmë njëherë. Në fakt jo do. Un jam vet i azhurnuar, sepse jam njëri i interesuar. Më intereson politika, më intereson informacioni, më intereson showbizi, muzika, radio. Pra në një farë mënyre gjithë të informacione marr pa dhimbje, sepse janë gjëra që i fus brenda rutinës time ditore. Aq më tepër që tashmë nuk jemi më si dikur kur bënim programet e mëngjesit një herë një kohë. Tashmë i kemi gjitha on telefonën, kompjuter, pra jemi shumë afër informacionit dhe është më lehtë që ta përpish atë. Por është shumë e vështirë që ta përpunosh atë, sepse nganjëherë nuk i dallon dot gjërat ashtu siç duhet. Shumë na qellon neve, sidomos neve që jemi në mëngjes, që her pas here të japim një lajm vdekje që nuk ka ndodhur për shkak. Dhe... Mos e thuaj, ka ndodhur kjo vërtet? Ndodh në rutinë, domethënë ndodh, jashtëzakonisht. Unë nuk dua të flas për raste konkrete, por shpesh herë edhe mua më ka ngjarë që ta kem thënë këtë, pastaj ti më tërhequr. Ashtu ëh. Mirë, që e mirë kjo, vetë të rritesh të gjëja më e mirë është të të rritje sa më shpejt që ke mundësi dhe të kërkosh ndjes, sepse njerëzit që të shohin nuk mund t'i vesh dot në lojë. Ma di edhe kur bën një lapsus, e mira është që mos ta kalosh sikur nuk e bura re. Thuaj gabova dhe vazhdo. Në fakt, Enkel, është shumë e çuditshme në diçka, sepse kur interviston dikë dhe përpiqesh të marrësh një informacion të zgjeruar, dhe unë këtë gjë kam bërë me ty. Dhe nuk e di, kam marrë disa informacione, shpresoj të jenë të sakta gjithsesi. Shpresoj që ti mos më ndjerësh bllof në një farë mënyre, por megjithatë jam i sigurt që janë të sakta. Është e vërtetë që ti vërtet ke lindur si gazetar i shtypit të shkruar, por që televizioni nuk ka qenë fare ëndra jote, madje deri diku mund të kesh pasur edhe fobi kamerat.
Unë kam dalë në zorë televizor, se kam dashë. Që nga e vërtet kjo? Po, po. Unë kam dashë gjithmonë me bo radio dhe kur më propozun të udhiqa një edicion informativ lajmesh, diku dhe të vëkoa, Tona Bilega e shbërë se be, unë s'kam dashë. S'ke dashë? S'kam dashë dhe kemi ndenjur gati bi një ava, mos i qikë më të ever, që a i thështë e po, unë thë e jo, dhe nuk ishte kaq paqësore sa në fund fare vjen Nikol Lezi që ishte botuesi ynë dhe në të njëjtën kohë dhe pronari i televizionit ku do dilja dhe i radios ku unë punoja dhe më kërcënoi, s'ke çfarë vetë, duhet dilja pastaj sepse do dilja për të mbajtur vendin e punës. Nuk e di pse ata kishin bindje që unë e bëja atë punë. Unë kisha bindje që mund ta bëja shumë më mirë vetëm radion dhe jo kameran, por pastaj kishin ata drejtë. Dhe bëja dhe atë punë. E mbaj mend ku ke thënë mi mbrëma për herë të parë? E mbaj mend edhe kam qenë duke u zgërdhir, kam qenë në një buzëqeshje kështu. Nuk e di pse më ishte fiksuar që do dalësh në televizor dhe thuash mi mbrëma dhe do të jesh duke qesh. Do më nuk arrita kuptoj. Ka qenë edicion lajmësh ai që ke dhënë? Edicion lajmësh, edicion lajmësh e kam dhënë së bashku me Moza Picarin. Me Mozën po. Dhe nuk e haroj sepse mbasi ka mbaruar edicioni, Amalia, njeriu që unë e kisha thirrur që të më shifte, sepse ishte i vetmi njeriu që kishte që unë e kisha të rrethi miqësor dhe që kisha përvojë televizive. Ajo tregu shumë e edukuar, domthonë padyshim shumë e sjellshme, siç ka qenë gjithmonë, por më tha duhet vazhdosh të punosh, e kështu ai kuptova që kisha dalë keq, domthonë nga ajo që me fjalë të bukura që jam tha. Ndërsa ai me shoqja më ka bërë një telefonat, nuk e haroj sot e kësaj dite. Ha njerë, ora. 20 vjet përpara. Dhe që më thoshte, kusht ka thënë ty që do të qeshë televizor, si del ashtu si majmun, nuk ka lënë gjithë zes, ba më thëmë. Dhe s'më ka folur kur për emisionet tjera ose për dalë tjera televizion, vetëm për këtë. Ashtu? Dhe ti besoj, qëfar ndodhi në basë këture vrejtive, në basë këture sugjerimin ndryshove komplet, apo? Unë shkoha të Toni, të Kabilega, dhe i thashtë nuk japë më lenet, dhe më tani që dole edhe si Karagjozi, thashtë, bravo qoftë, unë hika. Prap fillun ato telefonat, ku shkoj në shtëpi, më thotë ajo tani duhet t'i japësh lajme, tani duhet t'i japësh se s'mund të largohesh me ato lloj figure që sharake që bërë. Dhe kështu që kalova pastaj ditë e javë duke parë edicionet e tjerëve, të huaja shqiptare. Domthon arrita që të ta udhëheq edicionin, nuk e di për sa kohë dhe domthon hyra në një rrugë, por që ishte e gjatë. E gjatë edhe që ti pastaj vazhdove ecë dhe u fute brenda këtij ekrani të vogël dhe nuk ike më pastaj. Nga ekrani jo, po dhe as ka radio nuk ike. As nga radio. Domthonë i mbajta. Në fakt që ose i shikojmë të dyja televizionin, radion, megjithëse jo të dyja, duhet thonë edhe shtypi shkruar, janë tre pika të forta të tuat. Cila do të konsideroj dashuri dhe cila pasion? Pra e nuk e ndaj do të dashurin me pasionin, sepse unë kam qenë gjithmonë njëri i pasionuar, kur bia brënda koke kam bia... Ashtu, e njëri pasional keli, e? Dhe betem të radio në pasin lojt dushimi, në qofë se do në vi një ofertë, dhe këte e them për të disatën herë, që të më thonë që ti me këtë pagë e përballon jetesën dhe do punosh vetëm në radio, unë i lë të tara me jashtë, dhe nuk dalë në televizori beton. Ashtu, e? Po. Vetëm qofse do dalë me në një webcam, në televizor nuk dalë më. Në qofse radio do mi plëcojt gjitha kërkesë. Televizioni është në dashuri do mos doshme nësa duke për momentin. Televizioni është mjeti masiv i komunikimit, mjeti që në bënë që ta marim certifikatën pa rallë, se në njofim, por është shumë invadent, është shumë pushtus televizionit. Mua, unë televizionit kam shumë për zemë, e bëj me sinceritet, e bëj me gjithë guxim, mundohem që ta shijoj gjithat e gjën që bëjnë, nuk ka rëndësi se çfarë programi dhe këto bisedë që bëjmë bashkë tani ne, por për mua është shumë i lodhshëm. Është i lodhshëm sidomos mendrisht. Dhe nuk e di pse, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, njerëzit mendojnë që ata që dalin televizori dinë gjitha. Ndërkohë që ne duhet ta pranojmë që ne që dalim televizor dim shumë më pak se sa njerëzit që na shohin. Më lindi një kuriozitet sepse deri në momentin që ti ke qenë vetëm në radio të paktën, sepse ke punuar gjatë në radio apo jo, përpara se dilën në ekran. Po, padyshim, nuk e mbaj mend, nuk kam filluar të bëj radio që në vitin 94. Jam kurioze sepse të tërë ne, aq më tepër pastaj kur nuk i njohim për fytyrë gazetarët apo moderatorët e radiofonik, shpeshherë kur i dëgjojmë në radio krijojmë atë imazhin ton deri diku që si mund të jenë, dashurohemi me zërin e tyre. Të ka ndodhur për shkakun në një rast kur nga dëgjuesit e tu kur të kanë parë në pamje, jo se janë zgënjur, por që deri diku mbase kanë pritur dikë tjetër apo kur kanë bërë atë, si thua, verifikimin e zërit me vizionin, me pamjen, me
fytyrën tënde. Po me 10 raste, pse? Për shembull. Me 10 raste dhe zhgënjime të plota. Dhe zhgënjime. Po, po, po. Po pse çfarë prisni? Po, ata nuk prisin të shihnin një njerëz me flokë pa kreur, me mjegër të madhe, veshur me këmishë fanellat, me blue jeanse dhe me këpucë të mëdha, i cili gjatë kohës nuk ishte në radio rinte te klubi poshtë dhe pinte ndonjë konjak. Pra, ai që të dëgjon zakonisht fantazon në bazë zëri, dhe zëri trash, ose si që ka mund, në një zët plot, nuk po them që janë bas, por një zët tjil gjithmonë të qonë drejt fantazistë një djali, ose një buri të fuqishëm, vegan, me muskuj, me këshu, dhe kur ti e shef, atë të qapa qullë, atë loj zëri, të keni jeni nga ata gazetarë që të paktën vërtet paktën në aspektin radiofonik keni lënë gjurëm të forta, kështu që zëri, impakti, ajo që thoni, ajo besoj që ndikon shumë, më parë si se pamja jashtë, pastaj është tjetër gjë, po që ndikon janë teknika, janë gjitha teknika të cilat ti përdor në bazë të atij objekti që quhet mikrofon. Ti di tashmë si do e përdorë zërin, ku do ta ngresh, ku do ta ulesh, ku do ta përgëdhelesh, ku do bësh pauzë, pra i di gjitha këto. Dhe këto nuk janë, okej, ke mësuar dikur, po tani janë bërë pjesë e natyrës tënde të dytë. Të thash pak kur u takuam në hapjet e bisedës që kam fotot, një foto të hershme të miqësisë sonë. Në fakt ne do ta shikojmë në ekran. Jemi bashk unë, ti dhe Dudushi, ka qenë viti 98, mos gaboj. 98. Ti këtu në çfarë pozicioni ke qenë, te vaja më duket apo jo? Ka shumë, jo, ka shumë mundësi të jetë mos jetë 98, të jetë viti 99 ose 2000. Për arsyen se un këtu kam filluar dal televizor derisa s'kam mjekër. Ah, okay. Dhe mëse e mbaj më ndonë, unë kam dalë televizor në 99, kjo është onë 99 o 2000, dhe më të qka e ti. Dhe do të kemi qenë me sigurit të tërët të vaja, do këtë qenë një fest, dhe më. Ka qenë një kohë që unë dhe Albani ishim të pandarë, ty të gjenime. Po, kemi qenë shumë shokë atërë. Dhe vazhdojmë të jemi shumë shokë. Kemi shokë? Po, po, jemi shumë shokë. Vazhdojmë konkurenca, se më thënë, si është kërë raportin? S'kemi pas kur konkurenc me Albani, asë njëherë. Dhe më, gjithmonë unë kam dimu Albani në emisionat e vetë, Albani në emisionat e mija. Dhe më, është ka rastet e radha që nuk e kemi vujt asë suksesin e njerit, asë suksesin e tjetë. Sot e kësaj dite, unë vazhdojmë komunikojmë për në i gjë në ekran që mua më pëlqenë ose nuk më pëlqenë, që e marë Albani dhe Ana Sjeltas. Nuk kam, është një miqësi që ma merë mendja i ka rezistu kohës edhe do vazhdoj të mbetë. Në fakt është mirë kur gjën raste të tilla, sepse zakonisht në këtë ambientin tonë thuhet që ka shumë konkurrencë, miqësi të shtirura deri diku, po me sa duket. Jo, me Albanin unë vazhdoj të qëndroj në të njëjtën marrëdhënie që kam qenë, me Aldon Lipen kam të njëjtën marrëdhënie. Megjithëse me të shihem shumë më rrallë se sa me Albanin. Me Albanin jam edhe fqinë, jetojmë në të njëjtën lagje, ndërsa me Aldon shihem shumë më rrallë, por me Aldon e filloj gjithmonë bisedën aty ku e kam lënë. Pra janë ca njerëz të cilët nuk kam kolblacën në Radio Tirana, që e kam njësoj. Janë ca marrëdhënie që nuk ndrojnë me Krastën, me Kvelion. Mirë, Kili, aspostohemi pak se sikur u lodhëm, ti sa ori këshu në këmë gjatë emisionit, rigjatë? Apo rimu? Po dhe tri, po thuaj gjithë emisionit, më mdu ulem 10 minuta gjithë. Nuk e këshu shqecime mesi, nuk lodhesh, jo? Jo, dhe tani jo, për kemi ajtë vjetër. Kalojmë në ambientin tjetër të studios. Nuk e di ku do ti të ulesh, më thuaj. Ku ta kesh ti përmbar? Po kalojmë këtu atëre. Shumë mirë. Unë duha të ngellim pak edhe tek televizioni shqiptar, sepse televizioni publik ke bërë jo pak punë, edhe ke tentuar dhe ke provuar mjaft. Të kemi parë në informacion, të shofim tani së fundit pak, të shikojmë që ke provuar spektaklin, emisionet, talk show. Kjo dëshira jote për të provuar, nga se vjen? Rikthimi në televizionin publik ka qenë një nga ëndrat e mia të realizuara tashmë dhe jam kthyer me një dëshirë të jashtëzakonshme dhe po më lan do vazhdoj të qëndroj, domethënë pavarësisht se nuk jam pjesë e stafit të televizionit, jam gjithmonë qëndroj jashtë tij për hir të 1001 lloj dinamikave, por e konsideroj veten më shumë se kushdo tjetër pjesë e televizionit shqiptar. Besoj një nga arritjet, mund të quaj, që këti ke realizuar në televizionin publik, janë edhe festivalet, apo jo. Prezentimi festivalet gjithmonë është një dëshire shumë prezentuzve për të arritur, për të prekur atë skem, për të aprovuar. Ti e ke prekur dy herë skem e festivalet, mos gaboj?
Si prezentues? Po, po, dy vite rresht kam qenë në... Dhe unë sa herë që kujtoj Kel Demin, prezentues të festivalit, nuk e di pse më vjen në mendje ajo skena kur ti merr ato kutinë me fyrat me garon, po. Dhe natyrisht ajo shumë e gjatë dhe e bukur dhe që ti vendosesh mbi kutisë për të arritur gjatësi. Nuk e di pse më vjen ajo skenë ka ngelur gjithsesi në mendje. Ajo është një gag që sajuam atëherë me Edi Ogën sepse ai ishte përveç se skenarist i festivalit edhe prezantoi bashkë me mua, kishte këndin e tij të festivalit. Dhe ishte një gag që Floriana nuk e dinte që do ndodhte ajo gjë. A nuk e dinte Floriana? Jo, jo. Dhe për të bërë ajo kutia është një aventurë me Joni Peçin, domethënë që një gjë nga gjërat më qesharake që më ka ndodhur mua në jetë. Sepse Joni e kishte porositur atë kutinë dhe ai që e kishte porositur nuk e kishte plotësuar atë kërkesë. Dhe ne e zbuluam këtë gjë një orë përpara se dilim skenë. Dhe unë i thoja tani sa ju kutin, jo, no? Do më bëj çat dush. Dhe dërgoj dikë që ti merrte një kuti dhe pastaj dërgoj një tjetër, ndërkohë ishte dimër, ishin mbyllur dyqanet e dhuratave, që ti blente një letër për ta paketuar. Dhe unë e kam marrë në dorë në momentin që ndërkohë isha i veshur dhe po hyja në skenë dhe me gjithë kutinë në dorë. Do gjithë kuti pas ka pas të ratë aventurë për të arritur deri në skenë. Po, pati gjithë të peripeci për punë një minutë ju konsumuan si gjek, po mbetin. Gjeli, ajo është gjë shumë rëndësishme. Ka ngelur në kujtesë. Keli, është e vërtet që njoja me Silën ka qenë një kështu një takim fatal dhe ti që në momentin e parë the që kjo do të jetë bashortja ime apo janë tash e themi që kam dëgjuar unë kot. Për bashorte nuk e di sepse ishte shumë herët, por që ajo do ishte i gruaj e rëndësishme jetës time kjo. Po çfarë të thonë? Në momentin e parë ti pamë si jashtë që me Sila është. Jo, ne kishim fol telefon dhe unë nuk e dija që do vinte ajo lloj gruaje. Më tepër se sa e bukur ishte shumë e pranishme momentin që hyri në derë. Do më ishte, ku e di, sikur mazuri gjithë ato hapësira. Dhe vazhdon të jetë i sojtë, më por hyn është ka një lloj pranie, kështu që e kupton ndonjëherë kur thonë që ai e ha kamerën, do ajo më hëngri mua në këtë rast. Jetojmë në një kohë ku marrëdhëniet prind-fëmijë janë një arë dimensionuar shumë. Shumë përpiqen të bëhen shok me fëmijët, aq tepër pastaj në këtë moshë që ti ke. Ti në çfarë fazë je në marrëdhënie me fëmijët e tu? Po nuk ka formula kjo punë, nuk është se ajo që bëj unë me fëmijët e mi duhet ta bëjnë të tjerët edhe. Jo, flas për përvoja jote personale. Unë flas, komunikoj shumë, por me siguri nuk jam shoku i tyre më i ngushtë, në sensin që më pëlqen shumë që nganjëherë ata afrohen, tregojnë dhe intimitete, sidomos si mbir. Por prapë se prapë kanë më kollajtja tregojnë të jamës përpara pastaj mua. Domethënë këtë se ka marr vesh asnjëherë. Ndoshta unë gritem më shumë se sa ajo në shtëpi. A ke ndonjë ëndër të paralizuar deri tani lidhje me televizionin ose në përgjithësi me gazetarinë, qoftë radiofonike apo nuk e di. Nuk e di, ëndër është emisioni do bëj nesër. Në këtë lloj sensi. Tani në këto afate të shkurtra apo është më mirë. Sepse këtu është shumë e vështirë. Jo vetëm Shqipëri, por ku dojtë parashikojë se qa do bëjmë më në televizion. Dhe nuk dhjetë, i kam bërë gjitha, apo kam akoma për të bërë. Për ndaj, them gjithmonë që programin nesëm është ëndra që duhet realizoj. Dhe me thënë, dita jote nisë, ti zgjohesh në orën... Unë zgjohem fix në orën 5 pa një qerek, 5 pa një zep, diçka e tjilë. Emisioni fillon... Pavarësi se zilën e vënë orën 5. Emisioni... Zgjohesh më herë. Zgjohem herë. Emisioni fillon në 6:30, deri në orën 8. Pastaj si rrjedhë dita jote? Pastaj unë me njëherë merrem emision e radhës. Mundohem të bëj ca rubrika të cilat janë të... Do më që bëhen edhe një ditë për para. Filloj kontaktoj për mysafirët edhe filloj pastaj me gazetarët e emisionit për gjetur temën e radhës. Lidhet me rreth të gjëra të rutinë. Shkoj në radio, bëj radio, çdo mbas dite. Ke portalin që të mban të angazhuar jo pak. Po, dhe me portalin merrem, jo në 24 me 24, po merrem, goxha gjatë. Dhe me shumë gjëra që i përkasin jetës private, që janë punë shtëpie, pastaj gjëra të kësaj natyre. E kuptoj. Megjithatë, me sa po shoh, siç thashë në fillim, Kel Demin do apo nuk do ta shikojmë lidhur, ngjitur me profesionin, sepse
ti ke këtë të mirë që ti ndryshon her pas here dhe asnjëherë nuk e monoton apo jam punën që bën. Tani punë tjetër s'di me bë. Do kisha shumë dëshirë që bën edhe në një punë tjetër. Në ndoshta edhe ti kja fare, po s'di bëja si hidraulikun as elektricistin. Mirë. Megjithatë keli unë me sapo shumë a bëjnë edhe me shenjë që duhet të lirojmë studion sepse ndërkohë po e gati. Se tani do vinë ca tjerë do. Do vinë ca tjerë që punojnë. Tash do më shoqërosh mua deri jashtë. Po ta shkojnë në rrugën me ti bëj sikur se di. Largohemi.